Krerët e shtetit Vjosa Osmani e Albin Kurti gjatë pjesëmarrjes në konferencën për sigurinë në Mynih vunë pa problemet që po shkakton Serbia për sigurinë dhe paqen në Ballkan. Derisa presidentja Osmani kërkoi që Serbia të trajtohet si shtet që nuk bazohet në vlerat evropiane, kryeministri Kurti përsëriti se Serbia bëri gjenocid në Kosovë dhe se për këtë duhet i hap arkivat shtetërore. Presidentja Vjosa Osmani është fokusuar në ndikimin që Rusia po bën në Ballkan përmes Serbisë, për çfarë arsye ka theksuar se Serbia duhet trajtohet si shtet që nuk bazohet në vlerat evropiane. Presidentja Osmani ka folur edhe për progresin thelpsor që po bën Kosova në fushat ndryshme dhe njëkohësisht përmendi sfidat me të cilat përballet shteti ynë me një fqin agresiv dhe destabilizues. Në kuadër të zhvillimeve të fundit në Evropë, presidentja theksoi nevojën për një përpjekje të bashkërenduar të bashkësisë ndërkombëtare në raport me situatën e sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Presidentja Osmani, megjithatë, theksoi nevojën e angazhimit të vazhdueshëm në procesin e dialogut dhe potencoi se Kosova e ka dëshmuar gjithnjë konstruktivitetin e saj në këtë proces, duke shtuar se procesi duhet të përqendrohet në njohjen reciproke si e vetmja zgjidhje që siguron paqen dhe stabilitetin afatgjatë në rajon. Kryeministri Albin Kurti ndërkaq ka ripërsëritur thirrjen e tij ndaj Serbisë që t'i hap arkivat shtetërore. Ai ka thënë se krimet e luftës të kryera nga Serbia në Kosovë ishin krime shtetërore. I kam bërë thirrje Serbisë që të hap arkivat shtetërore sepse krimet e kryera në Kosovë ishin krime shtetërore, ka shkruar Kurti në Twitter. Në kumtesën e lëshuar nga zyra e kryeministrit thuhet se Kurti foli për çështjen e të zhdukurve me dhunë gjatë luftës dhe familjet që jetojnë në dhëmbje e ankth duke mos ditur për fatin e vetëndodhjen e të dashurve të tyre. Ndërsa, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Josep Borrell bëri të ditur se në takim me kryeministrin Albin Kurti kanë diskutuar mbi sfidat gjeopolitike duke mos lënë anash edhe dialogun midis Kosovës dhe Serbisë. Borrell nëpërmjet një postimi në Twitter, njoftoi se Bashkimi Evropian pret shumë shpejt progres konkret lidhur me bisedimet në Bruxelles. Institucionet e Kosovës duhet tash frytëzojnë interesimin e shteteve më të mëdha të BE-s dhe shteteve të bashkuara të Amerikës që dialogu Kosovë-Serbi t'i afrohet fundit. Qeveria duhet të ketë të platformë të qartë për vijat e kuqe të Kosovës në dialog. Vlerëson njës të këti procesi si pas cilve, qeveria është vonuar në hartimin e një platforme me të cilën do të paraqitej në bisedime me Serbi në Bruxelles. Qeveria e Kosovës duhet të angazhohet më shumë dhe të kërkojë nga Bashkimi Evropian të deklarohet se marrëveshja finale me Serbinë në qendër duhet ta ketë njohjen reciproke, vlerëson Arton Demhasaj nga organizata QOHU. Ne dim që Bashkimi Evropian vazhdimisht ka qenë neutral ndaj statusit të Kosovës si strukturë, prandaj mendoj që kjo mund të jetë arsyeja kryesore se Bashkimi Evropian nuk e parashë në një farë mënyrë se si duhet jetë marrëveshja përfundimtare, por mendoj që qeveria e Kosovës duhet të ketë angazhim të shtuar që të kërkojë nga Bashkimi Evropian që ata të deklarohen pra që marrëveshja përfundimtare do të nënkuptonte njëjën reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Në interesim kaq i shtuar i Washingtonit, por edhe i Brukselit, nënkupton që mënyra sa po të kryhen zgjedhjet në Serbi, pra më gjatë shumë shpejt mund të ketë takimet e para që do të nënkuptonte që mëna disa muajve pra të arrihet edhe marrëveshja finale dhe të përmbyllë njëherë për gjithmonë çështja e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Arber Fetahu nga grupi për studime juridike dhe politike thotë se ky interesim i shtuar i shteteve të BE-s dhe SBA-s duhet të kapitalizohet nga qeveria me çasje më proaktive. Besoj që ky mesazh i Francës, sidomos tash, është një tregues që Franca, si udhëheqës e Këshillit të Bashkimit Evropian, e ka fokus edhe dialogun Kosovë-Serbi, edhe zgjidhjen e një marrëveshje në mes Kosovës dhe Serbisë. Ky interesim duhet të kapitalizohet nga qeveria e Kosovës me një çasje më proaktive. Besoj që është duke trokitur momenti që Kosova dhe Serbia të përshpejtojnë rrugën e tyre drejt një marrëveshje finale. Besoj që ky interesim i këtyre fuqive të mëdha ose do ta përshpejtojnë dialogun që të dyja palët të parafrohen me një zgjidhje finale ose nëse nuk ka edhe në këtë moment parafrim të një marrëveshje apo nuk ka progres, atëherë dialogu mund të stagnojë dhe momentumi të tilla të ripërsërishme ndoshta të jetë më e vështirë të kemi në një të ardhme të afërt. Të dy bashkëbiseduesit thonë se qeveria e Kosovës duhet të hartojë platformë me kërkesa të qarta, ndonse është vonuar në hartimin e saj.
Mënoj që edhe Kosova, qeveria Kosovës duhet pas një platformë qartë se çka kërkon nga ky proces dialogus, pra ti vendos premisat e saj, se çka qeveria Kosovës pretendon që përmes këtij procesi me arrit, edhe platforma duhet të jetë publike, dhe thjesht duhet pra Kosova të hyjë në dialog me kërkesa të qarta se çka kërkon nga ky proces. Sigurisht është vonë sepse po flasim pra për një vit qeveri Kurti, edhe në një vit qeveri Kurti nëse nuk ka arritur me kriju një platformë qartë se çka kërkon nga ky proces, atëherë çka mund të flasim, pra mënoj që është dashur mamati me pas një platformë qartë qeveria Kosovës se çka kërkon nga procesi dialogus, se që atë platformë ta diskutojë edhe me Washingtonin edhe me Brukselin, sepse ne po e shohim që presioni është shumë i madh. Ne edhe si institut madje kemi propozuar një minimum platformë që qeveria Kosovës mund ta ketë, jo vetëm kjo, por edhe qeveritë e kaluara. Besojmë se një platformë me disa parime të gjëra të konstruktuara mirë, që nuk janë edhe sekrete dhe nuk e dëmtojnë procesin apo diskrecionin e procesit me Serbinë, besoj që është e nevojshme. Sepse një platformë e tillë mund t'i parafrojë edhe palët politike në Kosovë, edhe partitë opozitare, partitë parlamentare, edhe spektrin e shoqërisë civile, akademinë, të parafrojnë rreth një qëndrimi të gjerë të cilat janë ato vija të trasha që Kosova i paraqet në dialog. Që nga korriku i vitit të shkuar nuk ka pasur takim të nivelit të lartë politik në mes të kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në kuadër të procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Sindikata e Bashkuar e Arsimit pret që me ligjin e ri të pagave të ketë rritje të rrogave në këtë sektor. Në të kundërtën paralajmëron protesta. Javën që po e lëm pas, ata janë shprehur të pakënaqur edhe ndaj verzionit të draft të ligjit për pagat të publikuar në media. Sipas njohësve të Arsimit, kërkesa e së bashku të nuk është e arsyeshme, duke ditur nivelin e arsimit në vend. Sindikata e Bashkuar e Arsimit pas një takimi të jashtëzakonshëm me Këshillin Drejtues dhe me kryetaret e nivelit komunal, sindikal dhe të universiteteve, ka marrë vendim që të kërkojnë nga qeveria rritjen e pagave në mënyrë lineare në vlerë prej 100 euro. Për të gjithë të punësuarit në Arsim që nga muaj prill e deri kur të një zbatimi i ligjit të ri të pagave. Njohësi çështjeve ekonomike, profesor Safet Gërgjaliu, thot se tani nuk është momenti që mosimdhënësit të kërkojnë rritje të pagave. Ajo që ka duhet të bëhet, të besoj që Kosova ka nevojë për një ligj të ri mbi pagat, një ligj i cili do të jetë shumë tepër në funksion të aspektit social, dhe në këtë drejtim besoj që është koha kategoritë rizikuara të jenë prioritet i prioriteteve. Është e vërtetë që meritat më të mëdha dhe kontributet më të madhe në këtë kohë pandemike e ka dhënë sektori i shëndetësisë, e kanë dhënë edhe sektore tjera, por besoj që në këtë moment nuk duhet të jetë prioritet rritja pagave të arsimit. Edhe njohësi çështjeve të arsimit Rinor Çehaja thotë se kërcënimi i së bashkut për grev nuk është i arsyeshëm. Në asnjë moment nuk mund të arsyetohet. Ne vlerësojmë që ka reagime tjera sindikale të cilat së bashku mund të i shqyrtojë pa e cenuar në asnjë moment procesin e mësimdhënjes. Rikujtoj që jemi disa vite në pandemi dhe humbjet që tashmë janë shkaktuar në proces të mësimdhënjes janë me vërtet të mëdha dhe çdo ditë tjetër e humbur do të ishte e papërballueshme dhe me dëme afatgjate për nxënësit pikëspare. Sipas profesorit Gërgjaliu, mësimdhënësit duhet të përqendrohen në cilësinë e arsimit, ndërkohë që ajo vazhdon të jetë ulët për vite me radhë. Në veçanti, kur e kemi këtë nivel të arsimit, ku shumë të përka profesor të dopë se sa studenta të dopë, ku sindikatat luajnë një rol shumë të për politikë dhe bëjnë presion permanent se sa që kërkojnë kvalitet dhe cilësi të arsimit, dhe në këtër temë besoj që është koha ku duhet të tregohet një tolerancë e matur e cila do të jetë vërtet në funksion të ngritjes e kvalitetit, një shtetit cilit ja shkatron arsimin, ja varros armërinë. Në këtë drejtim besoj që duhet bashkarisht të punojmë në reformat e arsimit, në avancim, në kvalitet. Antarët e Këshillit Drejtues dhe kryetarët e nivelit komunal, sindikal dhe të universiteteve kanë marrë vendim që nëse mashti nuk i përfill kërkesat e tyre, atëherë muaji mars do të nisë me protesta.
rritjes maratonike për një rregullore të re të kuvendit të Kosovës po i vije fundi. Sipas lëvizjes së vetëvendosjes, pas 12 vjetësh, deputetët e legjislativit do të kenë rregullore të re të punës, duke parë edhe disponimin pozitiv të partive opozitare në grupin punues. Të martën në seancën e radhës plenare do të shqyrtohet në parim rregulloria e re e kuvendit. Përmes kësaj rregullorie pritet të ketë edhe norma sankcionuese për të zgjedhurit e popullit që mungojnë parsye në seanca dhe komisione parlamentare. Këtë martë prej orës 10 pritet të filloj seanca plenare e cila pik të 7 rëndit të ditës e ka shqyrtimin e partë të projekt rregullorës së kuvendit të Republikës së Kosovës. Kryetari Komisionit Parlamentar për Legjislacion, njëherë është deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Adnan Rustemi, njofton se cila do të jenë disa nga rrisitë e rregullorës së punës së kuvendit. Krimi një mekanizmi të ri, një trupe të resi që është konferenca e kryetarëve të grupe parlamentare, që bashkë me kryetarin e kuvendit të kenë rolin kryesor në funksionimin e brendshëm të kuvendit, në përcaktimin e agendës, në përcaktimin e organizimit të trupave të kuvendit, në përbërjen e komisioneve e kështu me radhë. Në këtë kuptim pak bie rëndësia e kryesisë së kuvendit, ndërkohë që fuqizohen grupet parlamentare, por gjithmonë duke kujdesur që mos të ketë bllokime në funksionim të përditshëm të kuvendit të Kosovës, e deri tek ajo që e tha të dhe ju që janë përcaktuar edhe përgjegjësitë e deputetit për të marrë pjesë në seanca dhe në komisione, dhe në rast që nuk marrin pjesë pa njoftuar paraprakisht qoftë kryetarin e kuvendit, qoftë kryetarin e komisionit, ata edhe do të ndëshkohen financiarisht duke u zbritur me ditja nga paga bazë tyre. Deputeti i majorancës Rustemi thotë se rregulloria e re e kuvendit ka gjetur pajtueshmëri nga të gjitha partitë opozitare. Rregulloria e re e kuvendit Kosovës favorizon opozitën, që është vërteta, sepse i arrit mundësit e mbikëqyrjes parlamentare dhe rolin opozitor, por rregulloria e kuvendit duhet ta trajtojmë si një akt të përhershëm të kuvendit Kosovës, pavarësisht pozicioneve opozit. Por në aktualitet, ajo e rrit rolin opozitës, ju e mekanizma shtes dhe qoftë në mbikëqyrjen parlamentare të qeveris, por edhe në aktivitetet brenda kuvendit. Ndërsa monitoruesit e punës së kuvendit e mirëpresin miratimin e rregullorës së legjislativit, Yll Zeka nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thot se krahas rregullimit të dinamikës së kuvendit, rregulloria e re duhet të bartë dhe sankcione ndaj deputetëve të padisiplinuar. Domosdoshmëria e është për miratimin një rregullore të re, është shumë e lartë, është mirë që tani me kemi një konsenzus të partive politike të cilën nuk e kemi pas në shumë legislatura. Kanë kaluar disa legislatura dhe nuk kanë arritur që të amandamentojnë apo të aprovojnë një rregullore të re e cila do të pasqyrante këtë jetë parlamentare që është duke zhvilluar. Besojmë që edhe një sistem i disiplinimit të deputetëve duhet të apërmbaj kjo rregullore, të gjej forma qoftë përmes disiplinimit financiar apo formave të tjera të obligoj deputetët që t'i përmbahen ligjit, t'i përmbahen kushtetutës dhe t'i përmbahen besimet të qytetarëve për të kryer punë për të cilat janë zgjedhur në kuvend. Kuvendi i Kosovës aktualisht punon me rregulloren e miratuar në vitin 2010. Ndryshimi i saj është tentuar edhe në legjislaturat e kaluara, por partitë politike nuk kanë gjetur pajtueshmëri për ta votuar një rregullore të re. Për miratimin e rregullorës së re të punës së kuvendit nevojitet 2/3 e votave të deputetëve të kuvendit të Kosovës. Gjykata themelore në Prishtinë ja caktoi një muaj paraburgim zyrtarit policor që dyshohet për vrasjen e policit Ilirim Haxholli. Ndërkaq për 5 policët e tjerë të arrestuar vendosi masën e arrestit shtëpiak. Inspektorati policor i Kosovës në anën tjetër suspendoi nga puna 15 zyrtarët policor që kishin marrë pjesë në ndejën ku ndodhi aksidenti tragjik. Pas vrasjes së zyrtarit policor Lirim Haxholli nga kolegu i tij para gjykatës themelore në Prishtinë, dolën 6 zyrtarët policor që u arrestuan të premtën pas mesnatës nga inspektorati policor në fshatin Zllatar të Prishtinës. Prokuroria themelore e Prishtinës ndaj 6 policëve të përfshirë në këtë rast, njëri për vrasje dhe të tjerët për shkaktim të rrezikut me armë, kërkoi masën e paraburgimit. Lidhur me këtë rast, si që jeni në dijeni me urdhër të prokurorës të departamentit të krimeve të rënda,
janë ndaluar 5 persona të dyshuar për veprat penale shkaktimi rrezikut të përgjithshëm dhe përdorimi i armës apo mjetit të rrezikshëm, si dhe një person tjetër për veprën penale vrasja. Ndaj 6 të dyshuarve zyrtar policor, prokuroria e rastit ka paraqitur kërkesë për saktimin e masës së paraburgimit në gjykatën themelore në Prishtinë, konkretisht në departamentin e krimeve të rënda. Prokuroria themelore po ashtu bëri të ditur se hetimet lidhur me këtë rast janë duke vazhduar tutje, duke hetuar edhe personat të tjerë të përfshirë në rast. Lidhur me këtë rast, prokuroria e çështjes në koordinim të plot me policinë janë duke vazhduar ndërmarrjen e veprimeve hetimore në mënyrë që të sqarohen gjitha rrethanat e këtij rasti dhe personat të tjerë përfshirë në këtë çështje penale. Gjykata ndërkaq vendosi që të dyshuarin për vrasje të mbaj një muaj në paraburgim, ndërsa policët e tjerë të mbaj në arrest shtëpiak. Inspektorati Policor i Kosovës me njëherë ka marrë masa ndaj zyrtarve policor të cilët ishin të pranishëm në këtë aksident tragjik. Policia e Kosovës përmes një përgjigje me shkrim konfirmoi se nga puna janë suspenduar 15 zyrtarët që morën pjesë në ndajën e organizuar në Zllatar, ku ndodhi vrasja. Me rekomandim të inspektoratit policor, të gjithë zyrtarëve policor që ishin në vendin e incidentit, u është dhënë vendimi për suspendim nga puna. Burimet të radiotelevizionit 21 bëjnë të ditur se polici që u arestua nga inspektorati policori Kosovës në ndyshimet se ka kryer veprën penale vrasje është Fatlum Mehmeti nga komuna e Vushtris, i cili shërben në stacionin policor Qendra. Dy persona kanë vdekur si pasoje COVID-19 në 24 orët e fundit në Kosovë, ka njoftuar Ministria e Shëndetësisë. Si pasaj janë regjistruar edhe 183 raste të reja nga testimi 2787 dyshuarve për koronavirus. Ndërkohë, numri rasteve aktive me COVID-19 aktualisht është 4521. Në disa shkolla të komunave të Kosovës, mungesën e mësimdhënësve të gjuhës gjermane dhe fizikës po e pësojnë nxënësit. Drejtorit komunale të arsimit janë të detyruara të kërkojnë alternativat të tjera, duke punësuar studentët ose në rastet të tjera, mësimdhënësit e lëndës e gjuhës angleze të japin edhe gjermanishtën. Ministri arsimit të thotë se për mungesat të tila duen bërë për pjekje maksimale që zëvendësimit të jetë sa më i kualifikuar i mundshëm. Drejtoria Komunale Arsimit në Gjakov pranon se ka mungesa të kuadrit në lëndën e matematikës, fizikës dhe gjuhës gjermane. Drejtoresha Eranda Baçi thot se nxënësit janë të detyruar të ndjekin orët pa mësimdhënësin adekuat. Shumica prej kandidatëve nuk kanë qenë të diplomuar, por kanë qenë me kurse të ndryshme dhe me absolvent të lëndës së gjermanishtes. Kurse me fizikë e kemi të njëjtin problem, edhe aty nuk ka kuadro për momentin dhe janë pranu apo janë në proces dy persona me 180 kredi. Problem të ka fati konkursit për shkak të ligjit është që zgjat deri në 2 muaj e gjysmë dhe 3, kjo po na krijon problem dhe po e pson nxënësi për shkak të orëve të mbetura pa mësimdhënës, është një kohë gjatë e procedurave të konkursit, për cilën neve për na krijon probleme. Të njëjtin probleme ka edhe komuna e Pejës, ku gjuhën gjermane, e cila është në plan programin shkollor për ciklin e mesëm të ulët, sipas drejtorit të arsimit të kësaj komune Naser Gega, e zhvillojnë mësimdhënësit e gjuhës angleze. Në disa shkolla kjo është këtë lëndë të zhvillojnë mësimdhënësit që janë të diplomuar të gjuhës angleze, ata në kuadër të gjuhës angleze kanë edhe gjuhën gjermane, ata janë duke zëvendësuar. Ka ndonjë mungesë tekstuale, por mungesë tetë e vogël e gjuhës gjermane në ndonjë shkollë numër shumë simbolik. Mungesën e mësimdhënësve për lëndën e fizikës e ka shprehur edhe drejtoresha e arsimit në komunën e Gjilanit, Selvete Sulejmani. Ata sipas saj po i zëvendësojnë studentët e fizikës. Përveç lëndës fizikës, ku
normal që nuk kemi mësim dhënësa që janë të diplomuar, atëherë është dosht të angazhohen student do të shkencave të lëndës fizikës, kurse gjithë tjertë kemi kuadra dhe gjendja është stabil. Zëvendës Ministri Arsimi Dugazhin Pupovci, duke ju referuar mungesës profileve të caktuara, tha se duhet punuar në rritjen e numrit të pranuarve në profilet e fakulteteve për të cilat ka më shumë nevojë. Mungesë të mësimdhënësve sa i përket numrave nuk do duhet kishte, mund të ketë mungesë të profileve të caktuara, si që është për shembull profili i gjuhës gjermane, ku njerëzit tani kanë mundësi të tjera të punësimit. Mendoj që në ato raste duhet bëhen përpjekjet më të mira që gjendet një zëvendësim sa më i kualifikuar që është e mundshme, dhe natyrisht ne duhet të kemi kujdes që me fakultetet përkatëse të shtojmë numrat me rastin e regjistrimit në mënyrë që të ketë më shumë në të ardhmen ofertë në atë fushë. Nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit shtuan se do të evidentohen shkollat ku ka mungesë të mësimdhënësve të lëndëve të ndryshme e pastaj t'i dërgojnë inspektorët e arsimit në këto shkolla për të verifikuar gjendjen. Të nderuar shikues, së ndoqët edicionin e sotëm të lajmeve 21 Live News, informacionet më të rja i gjeni në portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, miru pashtë.